shkruan Agron Gjekmarkaj. Që Sali Berisha është një politikan dominues brenda asaj pjese që konsiderohet opozit me të gjitha nuancat që kjo fjalë ka, kjo nuk vjet në dyshim, po kaq mund thuhet që PD është pronë dhe parti e tij pa frikën se gabon. Me modesti jo pak herë ka marrë anën e tij gjatë viteve, përajsa më ka pesh fjala, se duart i përdor vetëm për të shkruar, në një moment për interesat të mëdha të vendit tim, po prap pa pretendime të mëdha. Kam shprehur mendimin me përvujtmin që Sali Berisha duhet mbetet histori pa shkatruar realitetin dhe të ardhmen e PD-s. Nuk më ka dëgjuar mua dhe mirë ka bërë. Nuk i kam dalë kundra sjelljes së tij politike nga 9 shtatori i vitit të shkuar e këtej, për t'i bërë qefin Lulzim Bashës, as për të ndërtuar një karrierë personale në hyçmin e këtij të dytit, as për të kthyer në hije të tij kur ai të na mundte si triumfues. Përkundrazi, i vetëdijshëm që Berisha e dominon PD-n, dhe se po kthehet po kaq i vetëdijshëm që Basha është i dobët. Dhe një karikaturë e ti e asgjë më shumë, që dëshiron të ti merte o grajat me ligjen 7501. Kam besuar dhe besoj që Berisha është e shkuara si shkollë politike dhe si gjuhë publike, a i kanë ndjekës dhe një parti naturisht më të vogël, shumë më të vogël nga pas. Kjo është forcë personale dhe jo forcë për ta bërë PD-n fituese dhe Shqiprinë më demokratike, më të zhvilluar dhe më properëndimore. Kushdo që e kanë ndjekur Berishën nga pas që ditët e para të foltore së ti, meriton respekt edhe ata që e kanë bërë për interes po kaq, se në kapitalizëm interesi nuk është as faj, as mëkat, por neveri dhe përbuzje, meritojnë të gjithë ata që duan të mbajnë mirë ditën me SBA-n dhe natën me Berishën, të gjithë ata që nga një an i përbetohen një rikimit, e nga tjetra an, që një njeri në hall juridik si negociator me doktorin. Kjo pun do gjoks të thuash po bashkojmë me Sali Berishën për këto arsye tek e fundit, edhe pse është pronari i PD-s, dhe mëshira e tij na jep mundësi të kemi një karrierë, po jo si prostituta publike duke abuzuar me imazhin e atyre që u ndan me të për ide e bindje të bindur, që ato janë më të rëndësishëm se kariera. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.